Sa të mos bësh me të hongër kaj tiramisu. Tiramisu, oshe ti. Ti më të. Okej. Kryt, okej. Që... Pse, pse drova? Jo, po nuk më drave, po po bën shumë zhurmë. Pa, pa, të ndris këtë farë, nga ndrejt që bredhi, ha. Ani, okej, ani. Po pak ma ngadal. Ma, ani, dhe që. Okej. Po na shurdhove, okej. Pa, pa, bën ngadal për i pshej. Okej, ti apo e sheh që jam duke lexu? Edhe ti e di që shkenca kërkon qetësi. Ka, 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 që që po ku e di unë Afroditi, u kush je marrë me shkencë. Dhe se veç përveç një herë. He. Okej, okej, kur bre je marrë ti me shkencë, a? Hajde, kur u more ti me shkencë? Që me kur je marrë me shkencë, që kur je marrë me shkencë? Afërdita, a të kujtohet atë kur këshyrëm televizorin? Krejt bubrrecat e që një ka një, pas me një vend e që dy nga dy. E ki, kësaj ti po mi thu shkenca? Dhe pse, qa po, pse nuk është ta? Pse bro aty, shkruj ke aty, Discovery Channel, pse që që bubrrecat, bro? Edhe aty së më pengoj ke zhurma hiq? Ki, ajo nuk është shkencë, po është mikrobiologji. Pa? Je valla, po... Je valla, po se pas na ditën e... Po, ki, unë të kam tregu, ki, e nëse nuk e ke mbajt men, po ta them edhe tash. Pra, qetësi, ki, qetësi. Këtë veti mu, pse në këtë bredhi gati, më stuj tani ti! Një këtë këtë, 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 E ka çu bateria të Afrodite, e kanë çu këtu. Zot. Ronald! Po shkon me Bobin. Po dal, bab. Një me, këto që pedelu pesho, po ku? Këto lagje desha të rrëshqas pak me skateboard. Qysh me të rrëshqasësh? Po. Që... E be që që krejt be të kanë lonë me, krejt kanë lonë me, qysh po të ti... Qëre, unë e di që s'ko bërë, e pse është viti ri ofër? Afrodit, këtë fojt i ka që kjo ngrohtësia globale. Qysh po të, qysh po të me fshita, po e di që s'ko bërë? Bab, skateboard është kë nuk i duhet bora për me rrëshqit, vet i ka rrotat. A, ba? A. O bab, hajt bre se po më presin shokët jashtë. A me veç për ty gjejna, për shë që po më interesën e vërtu. Ne, ku qërë rrëtat, ku i ko më vëllanin? O bab, hajt se studion kur të kthehem. Ka dalë me t'ja për shë që po më interesën? Studion? Që të, që studion a? E nive që tha? A nive që tha? A pa studion? A pa studion kjo me rrëta? Ha? Afërdita, me më falë, më falë, a që soj i thujnë në studimam? Po, po, kur diçka e analizon, pra, e sheh me kureshtje dhe përpiqesh të kuptosh pra se si është përpunuar, pra përdoret edhe kjo shprehje, po e studion. O tani ti Bobi, o ta, e pe qysh e, e pe qysh e zbuloj që unë e po studioj. Hajt bre ngoto. Ka dalë be që, që po për të për ti, e di të që njeri këtë studion do të pos qetësi. Ashtu si që po bëni ju me mua. Shefki, jepja këtë farë skidrolli me rrota djalit edhe më leni rahat. Ape. Që edhe hej! Ka dalë aty mos shko shpejt, se që njëra përpjetë, a peshe që shtu ka të bërë flokë si parashut. Tani ti po vet. Ku, ku, e, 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 pe që se ka vetë që unë studioj senet kështu i që, e, a, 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 e, moj Afërdit, me, ku, ku, që në mra peshe, unë që, a di që so, ku e studiojnë e gjërat, edhe, shi s'kum qeni vetë dëshëm, a, na, s'kum qeni, a, a, Ku, ku, more ke, more ke, qysh nuk nalet, ajo goj, kur, hiç nuk nalet. Hajde, që ma? Tani të qes pa flas, qes pa flas, e ku po shkon? Po shkoj nalt me lezu, ke, edhe, çka se ndreshi këtë bredh, mo? Pa të shëm le! Ani ki tash po t'lo. Ti be dhe që i me këto gro, hall me të, hall pa të. E? Çka the? Ta të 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 thash të hall, thash, gruja thash hall, lall, ti thash, gruja thash, lall, ta për ty thash. Ah, ah. Hajde. Hej, e pas afru baba dimri bredhi. Sa mirë, si vjet pas ka ardhur më herët. Që se gjithë po vanu të vaj. Mos i ka sjellë dhuratat? Pisho. O baba, i ka pru be baba dimri dhuratat. Nuk e di, nuk i kam pa. Ai edhe ai gjithmonë kështu na i bën. Si u bën? Po, njëherë sjell bredhin e pastaj dhuratat. Nuk e ka marrë moj rrogën? Po mendoj, nuk e ka marrë baba dimri rrogën. Pse baba, baba dimri me rrogë i blen dhuratat a? Se si mendove ti? Po nuk e di, unë kom mendu që baba dimri vetë i prodhon kështu lodrat, pa pare. Po, a, a nuk ka më ashtu. Madje baba dimri për prodhimet e veta paguan taks dhe lëndën e parë. Sa rrogën e madhe more paska e? Nuk ti, ti, sa e ka rrogën ai? Po bab, ai u shpërndan dhurata gjithë fëmijëve të botës. Plus e shpenzimet e udhëtimit. Edhe atë nga dy herë. Po, një herë për bredh dhe pastaj për dhurata. Ke të drejtë, ke të drejtë. Ai është shumë trullan. Nuk i sjell gjitha për një herë, po... Bab, mos dëgjoj më që flet ashtu për baba Dimrin. A, më fal, shpi, fal, fal. He, baba Dimri sigurisht është i korruptuar. Ha? Po de bab, po thom baba Dimri duhet të jetë i korruptuar. E talenti babit. Mi ka të ramend kjo ide se? Po de bab, gjithë ato para, për gjithë fëmijët e botës m'ju dërgu dhurata. Edhe pa ju marrë asnjë cent, vështirë që i merr me rrogë. Talenti i babit. Se s'më ka shku në mend kjo punë se? Ke drejt, a? Oh, pas keni ardhë, a? Jo, ma mende nuk kemi ardhë. Hajde shpejt kuzhinë se e kam përgatit drekën. Ho, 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 nënë dimri e paska bërë drekën. Usta, nënë dimri po ju thot juve dyve, t'i lani duart ma s'pari. E Hana? Hana erdhi. Jo. Sigurisht është ndalë ajo diku me shoqëri. Mira, po vjen edhe ti tash ajo. Jo, jo, se mu më duhet dal. Pse? Sepse po më pret një bjonde e madhe. Agim. Po, kam harruar t'ju blej dhurata. Si bre paske harru kështu? Mirë, fal, gjëra që ndodhin e di. Hajde se del nesër. A, jo, jo. Nesër është dita e fundit e vitit edhe gjithë dalin për të ble. Mirë de, dal edhe unë me ty. Tash më binde. Okej. Hajde se kom përgatit diçka që ty të pëlqen mas shumti. Po, a, çka është? Qëlloja? A, e, qëlloja. Sa përgatit ti mirë, me ashtu. E pra, pas jemi në prag të vitit të ri, unë e kam një dhuratë për ty të vogël, e ta festojmë nga një çokollatë, a? Ue, i faleminderit do doja. Ku, ku. Faleminderit shumë. Unë jam uh, shumë mirë ndihem kështu në fund të vitit. Nuk e di, më duket një festë shumë e hareshme, mandej është një, një lloj përmbledhje e gjithë punëve të vitit që i ke, edhe pastaj natyrisht vijnë edhe pushimet, të cilat të gjithë ne kemi nevojë shumë. Mm -hmm. Apo jo? Ha? Si ndihesh ti? Gjë, nuk kem edhe... Unë... Unë... Ha, a nuk je mirë? Jo, nuk jam keq, po... A më kupton? Fol de? Nuk e di, doj. Unë sa çdo atë gjithë në prag vitit të ri mërzit në atë qysh ai më dhimet ky viti vjetër. Apo kupton? Viti vjetër? Pa i vetëm është formalisht ashtu viti vjetër, quhet e ky i ri, vetëm formalisht, vetëm sa për ta ilustru fakti që jeta është një lloj vazhdimësie, apo kupton? E di, e di unë, që e di unë, po që doj, Mund që shto më dhime të doja, më kupton, ai, edhe kur kom qenë i vogël, në gjithë e të qenë një kangë, kështu ka qenë shumë e mërzitshme për vitri dhe më ka meta, a më kupton? Kangë që të ka mërzit për mm -hmm. vitri, e të ka shti me qajt. Po nuk ma merr mendja, po ato kangë sidomos për fëmijë për vitri janë shumë të hareshme. Nashta, hm? Nashta, nashta, po, nashta edhe që jam kësine pak. E, e di, e di, nuk jam kësine, unë jam një, në të ka probleme, e në të një, ka një në për disa faza, po kuptoj, po që dojnë e mërzit në sorë jemi të mu kujtohet që kjo kangë dhe mërzit, se po vjen me qaj. Mirë, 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 a, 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 a të kujtohet, a, cila kangë qenë ka pra? S'po më kujtohet kush e kënon sakt. Jo, jo, po, po mendoj teksti për shembull. A të kujtohet teksti? Një na erdhi viti i ri, plot me gëzim dhe lumtuni. Po, e, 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 ja, ja, po, a po e sheh edhe teksti, edhe teksti po e thot atë, plot gëzim e lumturi. Po, e di, e di, po vazhdimi, vazhdimi e problematik. Hajde pra, ta ndëgjojmë vazhdimin. Viti vjetër sytë me lë Mos m'harroni t'lutem thot Nuk kam qenë i keq me fmi I kam rujt si sytë e mi No, kam qenë i keq me fmi. Ma, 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 lutem, ma, ma. Kam rujt si sytë e mi. Shumë mirë e paska. Po vërtet nuk është fer kështu, viti i vjetër, po vdes në një farë mënyre ne gjithë po gëzohemi. Nuk është aspak njerëzore. Çfarë faji ka viti i vjetër, doja, gjynah. Çfarë faj nuk ka hiç, nuk është kështu mirë. T'i harrojmë, mirë që po vjen viti i ri edhe duhet të gëzohemi, po jo tash edhe ta shajmë. Vjetrin. Një botë e re fillon nga kjo derë. Kuzhina unike, praktike dhe të qëndrueshme. Dhoma dite me dizajne bashkëkohore. Mobile italiane, me elegancë dhe llojllojshmëri. Dhoma gjumi magjepse dhe funksionale. Zbulo botën e vërtetë të dyerve dhe dritareve. Bini, vlerë për shtëpinë tuaj. Tongon! Tong brother. Someplace else. Ej, a dhe ju e pasni ndreq bredhin, a? Jo. Si po mendon ju? E si po mendon ti kur po pyet? Ej, a dhe ju e pasni ndreq bredhin, a? Aj, po menoj, po menoj, sa a keni ndreq edhe ju? Po sheh se bredhi është i ndreqt, Ronald. Po dhe E hanë, pse po pyet? sepse, sepse, vetë ashtu më doli. Edhe, desha të tregoj që edhe na kem ndreq. Bravo, Dredan, je shumë i aftë. E di, e di. Mua për vete më bën shumë nervoz viti i ri. Asgjë nuk më pëlqen. Ama hiç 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 hiç. Bredhi, zbukurime, tollumbace, urime, çurime, dëshira, pa lidhje krejt më duket. Edhe mua. Unë nuk do ta pres hiç. As unë. Mbyllem dhomën time, trak, edhe nuk do të bëj asgjë, ama bash hiç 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 asgjë. Unë hanë, gati çdo ditë bëj kështu. Mendova nuk do të bëj diçka më shumë se çdo ditë. Ronald. Bash mirë. Mirë pra. Hej, hanë, a të bëjmë bre diçka? Po ne sapo thamë që nuk do të bëjmë asgjë, Roni. Po mirë dhe hane, kështu nuk do të bëjmë asgjë për të festuar, po kështu mund të bëjmë diçka. A të vishemi sikur Baba Dimra, se këta të vegjlit ende besojnë Baba Dimra, e ne ju vim, e i shahim, e i rrahim, e këtyre pastaj ju del prej qefi Baba Dimri. A? diseases, like if you don't get enough vitamin C, you get scurvy. What we're looking at is foods like tofu, which give us other types. Ti Ronald nuk je dhe as budall sa dukesh? Pse bre Ana, ka që më duke ma? Po tash, kjo pjetë, le bre, që i gjojmë kostumet, qoj! Nuk është numri jot. Hej, Agim. Hej, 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 as mos shkon mendja, po ti nuk beson baba dimër. Ndonjëherë besoj, prej disponimit. E, ka filluar të besojnë shtriga. S'po e di se ku po e parkon fshesën. Mos provo se në kulm e parkoj. Afërdit, që qa pa të them, që kjo shofkia jëtë, i pasë të krejt mundësit. Çka dush ti më me zgjedh këtu ta blej. Më mngu mu. Prap, prap po të them ma mirë me blej që ato me qpit qplut. Të di që ne kam qefat. Oke, loçka ime. Ku ku Afërdit që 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 shpë levri, so interesant. Oke, këqyre more ki pa skandale dhe ata. Kush? Po kush gjen mrapa, oke. Prapanica. Agimajt, oke, agimajt. Agimajt, po, a ku jenë më? Jade, ki mos, mos i thirë se na shohin e mandej, çka të blejmë, na blejnë edhe ata. Qa është dhe? Qa, e ke po, çka po bëjmë na ata që po na kopjojnë, këtë sukur na. Çka po shikojnë more ata ashtu? Çka t'ju blejmë këtyne fëmijëve më? Oh, nuk e di. E di çka? Thirre Hanën e pyete, se ajo e din se çka duan këta të vegjlit. Dyshoj që Hana e din, po po provoj. e, Agim. E pas kam harru në makinë. E si në të Pas kam harru dhe unë që? Shumë mirë, shumë po më pëlqen, le të na pushojnë vesht pak. Qe bre, kja, atë thash bre, atë thash, bash ato që pata ndërmend unë e mi ble. Ku që të doshtë mi ble ti, a? Po de? Po dhe që ashtë të t'japesh, he? Krejt që këna, ata gjithmonë, nëse ata po dolin të port, po ta na në... Krejt, krejt po na kopjojnë, a ke po qyre që... Po e, Më duket që gjeta diçka për fëmijët. Mhm. Që po vje dhe unë? O që po vinë ka na. O që afret li, po, afret li. Hajde, ikim, hajde, Shefa, ikim, ikim. hajde, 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 që, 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 Çka ke, moj tash që s'ti blej. Shefkiu me Afërditën janë këtu e nuk dua të takohem tash. Atje. Hajde. Hajde, po ikim. Shkojmë këtej. A ju ikëm ajo? Duket që po. Jo, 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 shpejt, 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 shpejt. Okej. Okej, ka dali, okej. E ku po na çon tash? Që po him që të te, apo dhe me na gjetë ata që? Hajde tash. Që na? Oh, që, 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 që. Ce, ce, ce. Hajde, mshiri, mshiri. Kush e ka lanë me këto këtu? Ej. Ej, a dojmë sot bashkë ta presim vitin e ri në oborr? Po, një mes a ide e mirë. Po çfarë oborri more çka po flisni, ku na lojnë neve prind dalim jashtë. Po mirë e keti. Ta me njerë po fillojnë jo me mamin se është rrezik nga fishekzjarret dhe shumë ftohtë. Ku more sot çfarë prindsh të pakuptueshëm. Nejse mos o e bash të pakuptueshëm se ka njerë boll na kuptojnë kur na blejnë gjëra. Se të ditë nga njerë janë të kuptueshëm e nga njerë janë të pakuptueshëm. Ja, unë kurrë s'e kuptoj babin. Sa ja nis fol për diçka, veç kur të kthen diçka tjetër. Sa për ashtu, edhe mami i përdor disa shprehje që kurrë nuk i kam dëgju. Hej, a ta presim sonte bashkë vitin e ri? Nuk besoj që na e len mami. Ajo gjithmonë thotë se viti i ri duhet të kalohet me familjarët, jo me mysafirët. Sa e di unë, ajo e ka vetëm për të kursyer paron. Po, dhe janë të ne. Po hajde se knaqëm. Nuk besoj që na len mami. Po, ne po e lusim. Zilja trim, zilja trim, zilja trim, gëllan. Fëmijë të dashur, si jeni? Si po e kaloni në këto momente para ndërrimit të motmoteve? Qa keni more kështu e një ftofa? A, si? Hej, ju a jeni rrëzu ndokënd a çka? Ne jemi babadimrat! Oh! Ho, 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 ho. Pritni se po ja u sjellin ka një çaj se kejt ju paska ik zëri. A, jo, jo, ti, vajzë e bukur, jo. A, prit vetëm pak, ne vetë e kemi zërin kështu. Ho, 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 ho. Ronald, Ma mirë shko ndrrohu se s'kanë ardhë mami me babin, se e bone me të pa mami kështu, ti e din çka të ban. Unë jam baba dimri vajzë e bukur. Ai, ku, ku që korë në koretët edhe jo. Bol, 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 bol ma, bol ma, bol ma. Bol se krejt faji yt. Se bre unë? Se? Ha, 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 me atë qeshmën tonde, pa lidhje krejt. Ha, ha, ha. Po ashtu qesh baba dimri. Ronald ashtu qesh ariu kur e then qafën. Fakt, ariu kur ta then qafën, ai nuk qesh hiç. Bëll e djell. Edhe shih flokët e tuja. Shih ato flokët e tuja të famshme, krejt paskan dalë jashtë. Ku mos me të tukta? Ma mirë shko ndrrohu se s'ka ardhë babi e me të pa e me të bërtit pastaj. Jo, bre Dita, nuk më bërtet. Pa lidhje. Edhe ku joni me ata? Nuk e di, ende nuk janë kthy. E, ma me babi Ronald janë kthy? Jo, a thu, ku paska mbet, more? Hej, mos kanë dalë more ata me festu pa neve? Shpresoj që po. E, jo, jo, prit, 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 se pi thirri n'telefon e pi pyes ku janë. Ku a? Ku jemi more kështu? Ja, atje, s'ka kanë, hajde, hajde, po si sigurisht kanë shku, hajde që kanë shku. Hajde, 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 dali, mos e mendojnë njerëzit që ku me di çka po bojmë. Ha? Afërdit që po thue, ha? Ec, more kise në shpi, fete bone, valla. Po, pa të tati. Ku jemi, moj, kështu? Nuk e di, veç po më duket shpëtum prej Afërditës së Po prej atyre shpëtum, po prej... Prej këtu... E, ku jeni ju? Si jeni? Ka dolit ju këtu se? Ha, po ne dolëm blejmë. Po dhe që ashtu dhe na, na dolëm për, për sud. Po, a, a, jo, jo, sud, sud, kështu të... Dolëm për sot ditë, dhe që thojnë sot ditë natyrën, po, e, na dolëm me sot ditë doqonin. Okej, po nuk përdoret më ajo fjalë, okej. Ajo fjalë tash është demoderne dhe tash duhet uh, po vërshërojmë. Vërshojmë. Po de? Eh. Ani? Që, që, që. Ah, unë boll, vërshërova. A po dalim dikun tjetër, se mo s'po më duket kurgjë interesante këtu. E bash, se dhe ne në fillim menduam se ka diçka interesante, po e pam që me të vërtet nuk paska asgjë interesante. Ani, mirë. Hajde, që... A, ka. Po, po, se di që... Këndej, ke. Oh, që. Hajde, hajde, Këndej. hajde, Vazhdojmë këndej. Jo, këndej, këndej. Këndej, këndej. E, ma në fund dera. Hu, Mos po hapet? Shko, bo, na, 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 Unë s'po di me hapë. Që, që ma, që ma, kuku, që u bu mëre? O, që kuku, unë e kam fërë, e kam fshelja derës, kam, po, Çka? A, a ke klaustrofobia? po, valla, qashtu kam klasën klos, klos gjithja, kum, qashtu së orë që isha në klos, ja kum pas përzi, për tjetë më kam mitë. O, ku, e çka do të bëjmë ne tash? A kem të lutem thirre dikan telefon. E ta thras tash. Po, provo thirre dikan, nuk e di kon të thrasësh, do një sigurim atë, çka? Oh! Arti kemi harru në makinë. Ku, ku e pas kam harru edhe unë, oke, e pas kam harru celularin në bibliotekë. A peshon që ato me thonë absoluti i jetës. Ju tret me fakultet e keni harru, a unë e 8 vjeqorën 6 vjetë, të qëre. Bravo. Qashtu, veç Petras e kom një shoq puno që të në shopping center, është në kërë sigurim, o, sigurim. Kush ma kanë kucë telefonin Afrodit? Qysh pse? Më tha tha më fal tha gjashtë ke tha që s'ki impulsa. Ku, ku, a kem bre bëj diçka, mos rreq ashtu? Jo, boj ti se ti e ma e zonja. Ma hajde, ma hajde. Ndim! Ej, Mos ej, dikush! Kamera, mos ka. Jo, Ndim! Qa kamera, po nuk ka. Ndim, ndim. Mua baba Dimri për këtë vit ma ka plotësuar dëshirën. Po, a mund ta dim cilën? Që s'kena me, që kena me festu vitin e ri pa prind, more? O, zëna dëshire kum pos. Ma në fund na u plotësua dëshira që të gjithëve. Baba Dimri jo vetëm juve, po edhe neve na ka plotësuar dëshirën. Po bre, unë kur nuk e kam di që baba Dimri edhe të rriturve po a plotësoj ka dëshirat. Jeni janë dhe të mitur, zyrtarisht. Prandaj. Me rëndësi, mirë u bë. Hajde gëzuar! Hajde, gëzuar! Se... O, që që? Ku, ku? Qa s'kish kështu? Kish me hongër me pije, me që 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 që? Kapni, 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 kapni. U, Shefki. O, nuk ma ka marrë mendja që mund të festojmë ndonjëherë këtu. Ndërsa unë, zonja Moze, si u pash, ma çori mendja se diçka do të ndodhë. A dini çka? Ma mirë po festojmë edhe na kalon koha shumë ma shpejt. E po dhe, që është ajo? Në qyre ky, po dhe? Po dhe gjashtë një gjashtë që, kjo doktorish, kjo dhe qenet e din? Nisi, kurrë s'ma ka marrë mendja që do ta festojmë kështu vitin e ri. Veç po më duket se do të kënaqemi. Hajde, këtuar.